Zoti Ministër, opozita ju ka akuzuar prej ditësh për korupcion në tenderimin e kasave fiskale, për pajisjen e bizneseve me kasave fiskale. Madje, në deklaratën e deputetet socialiste Mimi Kodhelit, cilën sapo e dëgjuam, ndër të tjera, ajo tha se Berisha ka liberalizuar tregun e kasave fiskale, duke nënkuptuar ndoshta bërjen e korupcionit përmes liberalizimit të tregut. Si do ta shpjegonit ju, Zoti Ministër, këta? Ka kuptim kjo gjë? Ka qenë një proces gjithsesi transparent i organizuar nga Ministria e Financave 2 vite të shkuara për tërheqjen e disa kompanive që do të instalonin kasat elektronike tek biznesi. Kanë qenë ftuar firmat vendase dhe firmat huaja, të cilat do të bënin instalimin e kasave fiskale dhe përmes një procedure prokurimi nga 5 kompani që marrën pjesë në këtë proces, u licencuan, u autorizuan që të 5 kompanit për të filluar procesin e instalimit kasave. Pas një periudhe gati 1 vjeçare, Ministria e Financave bëri vlerësimin e situatës dhe pati disa element teknik të cilët nuk plotësoheshin në përputhje me kontratën dhe me kërkesat e ligjit dhe vendimin e Këshillit të Ministrave, dhe rreth muajit prill u bë një pezullim i përkohshëm duke kërkuar kompanive që instalojnë kasat që të testonin saktësinë e komunikimit online të gjithë kasave të tyre, dhe sot jemi në një fazë kur 4 prej kompanive që janë prezent në proces kanë testuar 3 prej tyre rreth 7-8 kasa, tipe kasash, dhe ndërkohë pritet që edhe kompania e fundit të rezultojë me sukses. Pra ka qenë një proces tërësisht i hapur dhe konkurrues. Një komision i organizuar në Ministrinë e Financave në drejtimin e drejtorit të politikave makroekonomike, me pjesëmarrjen e drejtorëve të IT-ve të Ministrisë së Financave dhe të tatimeve, me pjesëmarrjen e personave nga Drejtoria e Legjislacionit dhe ekspertët të fushës, kanë mundësuar që ky proces të ishte tërësisht pa asnjë lloj ankese dhe pa asnjë problem. Tashmë nga ana opozitës ngrihet procesi për transparencën e gjithë të procesi, pa pasur asnjë pretendim të kësaj natyre, ndërkohë që nga ana e Departamentit Antikorrupsion pranë Këshillit të Ministrave është bërë hetimi i këtij procesi dhe ka rezultuar që të jetë tërësisht në përputhje me ligjin. Gjithsesi ato që ngres sot opozita do dëshoja ti theksoja në mënyrë të veçantë. Së pari, opozita ka aluduar me qëllim për të bllokuar procesin dhe për të mos lejuar vendosjen e kasave, çka përbën një proces tërësisht transparent dhe ligjor, të barabartë të drejtë, që vendos konkurrencën e lirë midis pjesëmarrësve në treg, me idenë për të bllokuar instalimin e tyre mbi biznesin e vogël, ka manipuluar opinionin publik. Së pari duke akuzuar se firma pranë Ministrisë së Financave apo Këshillit të Ministrave, duke aluduar në këtë proces për një firmë konkrete që lidhet me presidentin e klubit futbollit Skënderbeu, Gjë Qesharake, ka rritur presionin për të bllokuar procesin. Në të vërtetë, sikurse i lexuat dhe ju në lajmin tuaj, janë 4 kompani që veprojnë aktualisht pasi njerëz ju anullua licenca për mos respektim të kontratës. Dua të them se të gjitha kompanitë janë kompani serioze dhe mua më vjen keq që detyrohem të përmend emrat e pronarëve të tyre, pasi ata janë partner me Ministrinë e Financave dhe Ndërmjetës midis shtetit dhe biznesit, por detyrohem për shkak të presionit dhe për shkak të shpifjeve pa vend që bën opozita, të mund t'i detajoj dhe u t'i kërkoj ndjes dhe njerë. Së pari pra kompania me madhe dhe që zuri vendin e parë në procesin e konkurimit, është me përfaqësues ligjor zotin Gerian Kuka dhe drejtor ekzekutiv zotin Bledar Balla. IVA Elektronik me qendër në Tiranë është 100% pronë e zotit Ilir Kumbaro, ose është daja i zotit Blendi Klosi, më falni. CVK Noki është një firmë me një përfaqësues ligjor banor nga Zvicra, zotin Martin Nushi. BNT Elektronik është një firmë me përfaqësi në Tiranë dhe që kanë përfaqësues ligjor zotin Jovan Bojdani dhe ortak Jovan Bojdani, Bardhyl Këllezi, Leonard Tërpo. Unë edhe njerë kërkoj ndjes që përmenda emrat e zotrive,
personalisht asnjërin prej tyre nuk kam njohur dhe nuk njoh dhe nuk kam pasur rastin të takohem, me përjashtim të zotit Ilir Kumbaro në një prezantim me kryeministrin për shkak të një ankese që ka bërë. Pra, ajo që thuhet për firma të lidhura e tjera është komplet një hamendje, dashakeqje nga ana e opozitës për të bllokuar procesin. Çështja e dytë mendoj që ka të bëjë me këtë proces, ka të bëjë me pretendimet për çmime, për shkak të situatës gjasme monopole të tjera. Procesi, dua të theksoj, është gjithsesi tërësisht i liberalizuar. Asnjëherë nuk ka pasur çmime të kontrolluara nga ana e Ministrisë së Financave. Sidoqoftë, Ministria e Financave është e vëmendshme që ky proces të mos jetë një proces manipulativ dhe ka mbikëqyrur, ka hetuar lidhur me formimin e çmimit dhe distancohet nga çdo përpjekje për të përfituar në mënyrë të paligjshme në një proces të tillë. Nga verifikimi i bërë ditë e fundit rezultoi se procesi nuk ishte i tillë, pra i manipuluar në çmime nga ana e kompanive. Është shumë e thjeshtë. Kemi certifikuar disa pajisje fiskale, disa tipe. Unë po i përmend emrat e tyre, gjithsecili në internet mund të verifikojë kush është çmimi i tyre në tregjet, qoftë italian, qoftë grek, qoftë maqedonas, bullgar apo më gjerë. Por për djenit të opinionit publik dhe njerë, po i them, makina që ne kemi ose pajisja fiskale, kasa me prapur është Neso, e cila tregtohet 450 euro në tregun ton, që është me modem po pa të vëshë. Në Itali, kjo pajisje e njëjti tip tregtohet me 778.8 euro, që është vetëm kasa dhe nuk ka modemin brenda. Vetë modemi bën rreth 100 euro. Pajisja e dytë, ja ku janë këtu në çdo website internetit mund të futeni dhe për t'i parë. Pajisja tjetër, Zip MI 3000. Në Itali ka çmimin 1260 euro. Në Shqipëri ka çmimin 650 euro, bashkë me pajisjen për transferimin online të dhënave. Pajisje të tjera të tipeve, të këtyre tipeve apo një tip tjetër, Price i MP55A është 400 euro pa të vëshë dhe pa pajisje në transmetuese në tregun grek. Në Bullgari po ashtu keni listën e mund të testoni të njëjtat pajisje që unë përmenda, të cilat kanë një çmim më të lartë në krahasim nga ai që është në tregun ton, të paktën nga 20 deri në 30%. Zoti ministër, më lejoni. Unë thash që ne nuk kemi pjesë e negocimit të çmimeve, por nuk do të lejoj manipulimin me çmimin. Por për shkak të kohës, por do t'ju thoja, do t'ju paraqisja një rast. Nga ana e Bashkisë Tiranës janë vendosur taksi maca. Taksi macat e Bashkisë së Tiranës janë vendosur me një çmim këtu, ka mandatin 445.000 lekë të vjetra dhe me një tarifë instalimi 33.500 lekë të vjetra. Pra, kemi një çmim që shkon rreth 480.000 lekë. Taksi maci, i cili nuk është pajisje e plot elektronike fiskale, nuk ka transmetim online të të dhënave dhe nuk është e tipit elektronik sikurse janë pajisjet kasat fiskale që ne po përmendim. Megjithatë ne nuk mund të futemi në një proces i cili është adresuar tregut, i cili është i hapur dhe konkurrues. Tashmë, çdo kompani që mendon se mund të futet në tregtinë e pajisjeve e kasave, mund të vijë të depozitojë dosje në Ministrinë e Financave, të lejë garanci në bankë dhe të testojë kasën nëse përmbush parametrat dhe kërkesat e ligjit përballë një dhomë prove që kemi formuar dhe që si gjithsecili mund të testojë pajisjen e tij nëse është funksionale apo jo.